kanë dërzëm, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, s'ka mundësi që njeriu ta zën e xheli për derisa nuk e ka ngrënë rrezikun e tij. Dhe thot pejgamberi Allahut, më erdhi Xhibrili alaihi salam, më inspiroi pra më njoftoi dhe më tha, dinë se tek Allahu azza wa xhel nuk shkoqitet ajo që është përcaktuar duke lip me haram. Mos që baje juve në zitimin dhej shkoqi që së riskot që ta fitoni me haram. Kujdes dhe bani sabër për çkak se a i ka me ardh me halal. Pra ne jemi ata të cilët i mormi se beba dhe këtë janë se bebe i badete në fen ton. Ku Allahu azogjel në ka porosit që ti mormi se bebat, mirë po duhet të kemi kujdes se kërkimi se bebeve është i badet. Tek Allahu azogjel për këtë arsije, nëse dëshiron dhe fitimi jot, jeta jote dhe vdekja jote të qenë për Allahun azogjel, ti e robi Allahut azogjel duhesh të vepros që Allahu i porosit i pejgamber të Allahu dhe i porosit i besimtar që të han halal dhe të falemdrojnë Allahun azze o gjell. Për adullet të ndërshëm, cilët janë pasojat e të mërshme ngronjes haram, ne përçka kohës vetëm do t'i numrojmë. E para nga jo adullet të ndërshëm, ngronja haram e shkatron zemrën, e prish zemrën, pra e prish fortifikatën e imanin me hadithin e pejgamberit Allahut që transmeton Numan ibn Bashir, që thot pejgamberi Allahut se halali është i qartë dhe harami është i qartë. Mes halalit dhe haramit janë disa çështje të dyshimta që shumica e njerëzve nuk i din këta. Për ata, për këto çështje duhet të pyesin, e ai cili ruhet nga këto sende dhe dyshimta e ka ruitën derin e vet dhe e ka ruit fen e vet. E pastaj hadithi vazhdon dhe thot pejgamberi Allahut, dinë se në brendësinë e juaj, në brendësinë tuaj e bartni një organ, kjo organ e ka emrin zemër, nëse përmisohet zemra, përmisohen gjithë gjymtyrat, e nëse prishet zemra, prishen gjithë gjymtyrat. Thot Imam al-Mannawi në komentin e këtij hadithi të pejgamberit Allahut, kafshatat halal janë që rregullojnë funksionimin e zemrës, ndërsa kafshatët haram janë që e vrashkëstojnë zemrën. Për atë kuropit Imam Ahmed ibn Hanbeli, se si kena mundësi ne t'i zbutmi zemrët tona, vëllezër të ndërshëm, u përgjigj Imam Ahmed ibn Hanbeli dhe tha, zemrat zbuten me kafshata halal, zemrat zbuten me kafshata halal. Pra nëse i gjenë se njerëzit kanë hub në gjenje të tërë ndaj prindrë, ka hum respekti i fëmive ndaj prindrë, ka hum dhimbja e njëni qetrit, kanë hub në gjenje që kemi pas me një zaman, ne për vëllavin ton, për fëqin ton, për shoqërin ton, për të afrimit ton, këto të cilët sot mungojnë vëllezër të ndërsh, tenton baba që ta shet birin e vetë, dhe biri vetë të në tonë që të shkatronë babën e vetë. Për çka kanë upë të gjenjë, këto në gjenjë vëllezër të ndërshëm, për gjigjet për nga meri Allah, këto në gjenjë mungojnë për çka këse ne barkët tona i kemi mbush me haram. Për atët për nga meri Allah, keni turp për Allah, azze o gjellë, si që e miriton Allah, azze o gjellë, ti turpërohet. Të pranishmi të një Rasul Allah, elhamdurillah, ne po turpëromi. Ndë gjoni vlezër si e komentoj, pejgamberi Allah, turpin e njeriu ndaj Zotit të vetë, turpin e robit ndaj krijuesit të vetë, tha men istahja min Allah haqqa l'haja, fel jahfadhir rase wa ma wa'a. Kush ka turpi Allah, në të kujdeset për kokën e vetë dhe qka ka në ta, kujdeso për veshin ta në qka po ndë gjoni, kujdeso për gjuhën tonë dhe shka po fletë, kujdeso për sirin tonë shka po shiqonë, kujdeso për mendimin tonë shka po mendonë, wal jahfadhil batne wa ma hama, dhe letë kujdeset për barkin e vetë dhe shka po shtin në ta, letë kujdeset për barkun e vetë me të shpareve u shqen ata, wal jedhkuril maute wal bila,
dhe letja bashkan gjitë duke kujtu se kemi me vdek një dit dhe kemi mu dal para Allahut Azza wa Jall. Ai që i ka këto sende ash ai cili kërtet atur prupej Zotit vetë. Pra leo të ndërshën forma dhe manira regullimit të zemrës, e zemrët dhe e mos ka me dhon efektin e vetë, ka me dhon efektin e vetë në sjeljem, ka me dhon efektin e vetë në ibadet, 40 vetë falë mu ende se kemi shiju ambalsiren e namazit tonë, kemi shku në haqë dhe jemi këti si kurse kemi shku, vleo të ndërshëm aqeruam shumë Ramazane ende se shijuam ambalsiren e imanit, ku ashtë defekti dhe problemi ashtë të zemra, pra si ta regullojmë në zemrën tonë, vleo të ndërshëm me kafshata halal, ke kujdes shka përshtin në barkin tënë, për çka këse thot pejgamberi Allahu, gjdo kafshat që ta shton një gram mish, runa Zot nëse nuk pendohesh dhe shkon të Allahu, ka me për të prek zjarë mi gjenemit, gjithashtu nga pasuhet e ngëronje së haram, dhe kjo është katastrofale vleo të ndërshëm, mos pranimi dhe ndëgjimi luqet dhe kërkesave tuat e këzotijot, cili prej neve nuk smua që s'ka nevoj për Zotin e vetë, cili prej neve s'ka halet që s'ka nevoj që apareqet halet e ti Zotit vetë, cili prej neve s'ka nevoj për Zotin e vetë, dhe si që ka thonë web i bën monebbe, ju jeni ata që shpresoni, që Allahu Azza wa Jall ju përgjigjet lutjeve tuaja, ndërsa ju ata jeni që i keni mbyll dyrt mes juve dhe Zotit tuaj me haram, me kafshata haram,